Vedia e dëgjuat ndërhyrjen, po ndërkohë që Jalin duhet ta sugjeroni për të marrë shërbimin e shpejtë mjekësor, unë mund t'i përgjigjem edhe asaj pyetje, sepse pyetja që Altini që studentët që arsimohen sot janë vetëm pasur, ka përgjigjen që kjo është e pavërtet, për faktin se sot, ndryshe nga deri dje, studentët janë të trajtuar më... Hynë në rrugën e profesionit në kushte më të mira se sa ato që ishin për paraardhësit e tyre, është një individ në shërbimin tuaj që të filloni ushtrinë e profesionit sa po të hidhni kapelen, merrni edhe i jepini recetën e dur në kohën e kaq shumë barnave të rimbursueshme, i merr falas edhe nesër është i kthjellët. Hynë në rrugën e profesionit në kushte më të mira se sa ato që ishin për paraardhësit e tyre. Për paraardhësit e tyre është një individ në shërbimin tuaj që të filloni ushtrinë e profesionit sa po të hidhni kapelen, merrni edhe i jepini recetën e dur në kohën e kaq shumë barnave të rimbursueshme, i merr falas edhe nesër është i kthjellët.